Jemi përsëri drejt për drejt shikues nderuar, kalojmë me konferencën e kryeministit Rama për situatën në Ukrainë. Jemi pjesë e Këshillit të Sigurisë të Kombeve të Bashkuara dhe jo vetëm kaq, por jemi edhe bashkëpronëmajtës mbi Shtetet e Bashkuara në Këshillin e Sigurimit, gjë që e ka bërë me dije botërisht qëndrimin ton qysh në minutave para pas fillimit të sulmit në instancën më të lartë të politikës ndërkombëtare. Nga ana tjetër, ne i ndjekim me shumë keqardhje këto zhvillime duke pasur në zemrë dhe në mendje realisht njerëzit në Ukrainë, ashtu si kundër edhe leadershipin në Ukrainës që kërcënohet drejt për drejt për vetë jetën. Nuk e dija e ndoqët gjatë ditës qoftë presidentin Zelenski, tani më i veshur në uniformë ushtarake dhe në fushën e luftës, apo ish presidentin Poroshenko, i cili po ashtu gjëndej hermatosur në një nga lagjet e Kievit, së bashku me një grup njerëzish. E pra, është një situatë realisht tragjike, por nga ana tjetër është një zhvillim i cili ka sfiduar të gjithë arkitekturën e sigurisë në Europë, ka sfiduar edhe të gjithë ngrehinën institucionale të politikës ndërkombëtare, duke faktikisht goditur themelin e saj të drejtën ndërkombëtare dhe ligjin ndërkombëtar. Sot në summit është kurzuar një punë dhe komunikim intensiv që kemi pasur gjatë këtyre orëve dhe ditëve dhe netëve. Sekretari i përgjithshëm ka bërë me dije konkluzionet e summitit. Ndërkohë që më duke udhës të zhvillonim këtë konferencë të jashtëzakonshme për të folur pak më shumë për implikimet e kësaj lufte mbi Shqipërinë, e cila nuk ka ndryshe nga shumë prej vendeve tjera të NATO-s, varësira të konsiderueshme të natyrës ekonomike apo tregtare me Rusinë, por sidoqoftë nuk është krejt pa lidhje të kësaj natyre, qoftë me Rusinë, qoftë edhe me Ukrainën, që urojmë dhe shpresojmë që të bëhet, të kthehet në një normalitet, por që faktikisht është shumë largë sot nga normaliteti. Dhe sot është më e qartë se sa dje ajo që ka filluar të ndjehet muaj më parë me krizën e çmimeve të energjisë, të me rritjen eksponenciale të çmimeve të gazit në bursat ndërkombëtare, apo dhe me rritjen e shpejt të çmimit naftës.
që i ka parendur, si thuash, këti momenti si një erë drithëruse në shpinën e shteteve, ku në ndërkohë ka një val të inflacionit, shoqëruar sigurisht me rritjen e çmimeve në tërësi,